Aktiviteti ekonomik pritet të vijojë të rritet në horizontin e fatmesëm, i nxitur nga zgjerimi i mëtejshëm i kërkesës së brendshme dhe të huaj. Të dhënat administrative sugjerojnë se punësimi në sektorin privat jo bujqësor u rrit me 1.9% në tremujorin e dytë. Paralelisht me të, paga mesatare në sektorin privat u rrit me 6.9% në tremujorin e dytë, duke vijuar të ushtrojë presion për rritjen e kostove të prodhimit dhe të çmimeve finale të konsumit. Dhe në mbledhjen e sotme kemi bërë disa ndryshime në rregulloren për menaxhimin e riskut të kredisë të institucioneve financiare jo bankare, lidhur me elementet e mbrojtjes konsumatorit, kredimarsit, pra huamarsit, i quajmë konsumator në këtë rast, në raport me një analizë më të mirë financiare për treguar aftësinë e tyre për marrje kredie, në raport me disa kufizime që ka të bëjnë me moshën e kredimarsëve, me ata kredimarës që kanë pa aftësi paguese, dhe në raport me disa elemente të tjerë që kanë të bëjnë me numrin e kredive, pra nuk mund të marrin më shumë se dy kredi konsumatore njëherësh.